Viti 2023. 2023, edicioni 24. Edicioni 24, pra që po, i bie ke filluar... Zin, po, to. Thuaj, sa pjesëmarrës do jenë këtë vit? Si do jetë mbarvajtja e këti festivali për të vit? Po, si çdo vit, ne kemi deri 20 kangër çdo here, ashtu i pranojmë. Nga një herë kalojmë për arsyet objektive, emocionale, kalojmë numrin një di, kësa rale kemi me pas 18 kangë dhe disa musafir, di 3 musafir. Dhe të 21 pika, me qenë kështu pikat bukra, kangëve të reja të gjitha. Ne, unë sot të kap siguruar disa fotografi, pra me të gjithë pjesëmarrësit që do jenë, gjithashtu e kemi edhe një promo të shkurtër. Do doja nga regjia që të lëshonim pak fare atë promo në shkurtër, që është më pak se sa një minut, dhe ta shikojmë këtë promo dhe këthejemi përsëri në studio. Të dashur fëmijë, të dashur ardashës të këngës për fëmijë. Po vjen këtë vit me radhë Festivali i Këngës për Fëmijë Ylberi 2023. Sot 24 vite festojmë e këndojmë me më të dashurit tanë, të shtunën 21 tetor në ora 16:00. Vendi, Teatri Kombëtar i Maqedonisë së Veriut, Shkup. Ju mirëpresim! Pra kjo promo i thot që të gjitha, me orar, me vend, me orë, me gjithë shka, data, që ka, është e nevojshme për të informuar publiku. Tashmë, këngët janë zgjedhur, ja ku i kemi dhe në fotografi, kemi dhe pjesëmarrësit. Këngët janë përzgjedhur, janë caktuar... Janë incizuar, gjithë shka, dhe me thonë është e kryer, thjesht duhet që të performojnë në natën finale. Po, po, kështu është puna. Faktikisht audio... Kanë barur e tash edhe disa kompozimet kanë betë për të rapashtes të videobim për të koordinohen me disa figura. Pa, normal, ato janë detajet skenike që të duhet. Po.